Ishte kinge me flokë të gjata, Rama zbulon me cilën deputete takohej që i vogël. Kryeministri Edi Rama është duke zhvilluar këtë të premte një takim me gratë socialiste në Tiranë. Gjatë fjalës së tij, Rama tregoi histori të ndryshme se si është njohur me gratë deputete të Partisë Socialiste. Një histori interesante ishte ajo e njohjes së tij me deputeten e Partisë Socialiste, Mimi Kodeli, me të cilën tha se njihej që i vogël, pasi ajo me prindrit e saj vizitonin shpesh shtëpinë e tij. Teksa e cilësoi si kinge me flokë të gjata, Rama tha se sa herë ajo vinte në shtëpi, ai shkonte në një fushë basketbolli poshtë pallatit dhe i gjuante topa që t'i tregonte sa i zoti ishte. Unë isha i vogël kur prindrit e Mimit vinin në shtëpinë time. Ata vinin edhe me Mimin, dhe Mimi ishte një kinge me flokë të gjata. Ishte një fushë basketbolli poshtë pallatit dhe unë dilja poshtë dhe gjuaja që t'i tregoja sa i zoti isha për kosha. Por deri këtu, asgjë më tepër. Më pas u takuam pas shumë vitesh dhe Mimi punonte në sektorin bankar. Ajo erdhi të punonte me ne më pas. S'po ja tregoj pjesën tjetër të historisë, sepse tani e dini.